e akuzoi për shkelje të kushtetutës. Meta i përgjigjet ashtë për Ramës. Kryeministri Edi Rama e ka quajtur mosdekretimin e Sander Leshit si ministër të brendshëm një shkelje të kushtetutës nga ana e presidentit Ilir Meta. Mosdekretimi është në shkelje të kushtetutës. Nuk kemi gjykatë kushtetuese dhe ne do gjejmë mënyra të tjera. Nuk ka asnjë lloj më dyshje për mbështetjen e Leshit, i cili ka top kozmik certifikata me lartë e sigurisë nga NATO. Nesër do të nisim të krijojmë bindjen presidentit të Republikës. Mësohet të ketë thënë Rama në grupin e PS-s. Pas kësaj ka ardhur dhe reagimi nga kreu i shtetit. Zëdhënës presidentit të Republikës Teddy Blushi i pyetur nga mediat lidhur me takimin e dieshëm Rama Meta thekson se informacioni dhënë nga kryeministria lidhur me takimin ka qenë zaurues. Presidenti Meta konfirmon për kushtimin e tij maksimal në respekt të kushtetutës për të bashkuar me të gjitha institucionet në vend në interes të stabilitetit, forcimit të institucioneve dhe rritjes së kulturës së bashkëpunimit ndërinstitucional me transparencë dhe konstruktivitet. Por njëkohësisht presidenti i Republikës bën të qartë se nuk do të lejoj asnjë përpjekje sfiduese ndaj autoritetit institucionit që përfaqëson si kryetari i shtetit, komandant i përgjithshëm i forcave të armatosura dhe kryetari Këshillit të Sigurisë Kombëtare. Presidenti i Republikës ka shprehur gjithmonë nga dëshmërinë e tij të jap shpjegime në mënyrë transparente dhe të përgjegjshme Kuvendit të Republikës së Shqipërisë për të gjitha çështjet që Kuvendi do të shprehë interes. Presidenti Meta ka bindjen e plotë se koha drejtimit të shtetit shqiptar me sekretar të parë ka përfunduar një herë përgjithmonë.